O ma. A, mos bëj kot si e surprizuar, se vetë më the shko merr telefonin, bëj video. Po mimi mami të gjitha do t'i themi nëse ua. Apo na nxore bojën. A, që me një kishe, pse më thire? Që do me bë me lulet? Më pak do tregoj punën time, shiko që sa lule kam bjerë. A pra, të tregoj çik punën time. Të dalë që e dua natyrën. E, po sa mi e zvoglu i hershin qa ku mecën, qa hapsire. S'do të njofi njerëzit, ke ngeli grusht. Hajde, hajde, që se. Problemi është shish, pa. Unë është kam bjerë, praktikisht. Pa lëri ato filma me mua, more vesh? Unë jam nëna jote dhe të urdhëroj të më bësh video sa herë. Shoh që ka ardhur koha e videos. Kur vjen ajo pika që unë marr përqindje nga këto video? Urdhëro? Pika që unë marr përqindje nga këto video, kur vjen? Mil. Hajt po e pres tani. Jo, mos e prit fare fare, sepse unë do të them që goca ime bën kafen më të mirë, më të mirë. Edhe të kam shumë xhan, ti që mami. Mil, edhe unë, hajt, iku, mbaroj pra.